Në ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Vetëm 2 filxhan në ditë për një javë dhe barku juaj do të zhduket. Një bark i shest është ëndra e shumë njerëzve, por kjo kërkon shumë përpjekje. Jo më kot njerëzit dështojnë në arritjen e këtij objektivi. Jo vetëm që duhet të ushtroni shumë aktivitet fizik, por njëkohësisht duhet të zgjidhni me kujdes ushqimin që hani. Por fatë mirë, në këtë artikull do të tregojmë se si të hiqni përgjithmonë kilet në zonën e barkut. Gjithçka që duhet të bëni është të përgatisni këtë pije në shtëpi, e cila do të largojë toksina dhe do të përmirësojë funksionimin e trurit. Përbërësit: një filxhan me lëng limoni të freskët, një lugë gjelle me mjalt natyral, 2 lugë gjelle uthull molle. Hidhini të gjithë përbërësit në një blender dhe lërni derisa të formohet një smoothie. Si ta përdorni? Konsumojeni këtë pije para drekës dhe darkës dhe do të shihni përmirësime për 7 ditë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.